A keni dëgjuar ndonjëherë për binjak të bashkuar? Këta binjak kanë lindur të ngjitur së bashku. Jo vetëm që mbijetua, por transformimi i tyre do t'ju befasoj. Janë burim frymëzimi dhe ja si duken sot. Binjakat e veçantë të Mekit dhe Dom u treguan natyrës se çfarë është në të vërtetë të kesh shpresë dhe besim. Vetëm në javën e 27 xhanis, Meki ishte etur të dinte gjininë e foshnjës së saj, kështu që shkoi për një skenim me ultratinguj. Ajo që zbuloi skenimi e la atë të habitur. Merrni me mend çfarë i tha doktori. Ajo mbante dy vajza. Ajo nuk mund të besonte. Isha sikur o Zot, a janë dy prej tyre? Tha nëna e ardhshme. Gruaja nga Chicago mendoi se kjo ishte e gjitha, derisa një mjek i tha asaj për gjendjen e binjakëve të saj. Ajo informua se stomaku i binjakëve të saj ishte i lidhur. Në këtë pikë, ajo e dinte se gjërat mund të komplikuara nga se mendonte. Sipas saj, ishte një eksperiencë tetë e lodhshme. Ajo nuk mund të besonte se një gjë e tillë mund të ndodhte dhe ju desh të pyeste mjekun përsëri në detaje. Megi ishte shqetësuar, megjithse nuk e dinte se çfarë do të bënin. Ajo e pyeti doktorin nëse vajzat e saj mund të ndaheshin. Tani ndarja e binjakëve që janë të bashkuar është zakonisht mjaft e vështirë, sepse çdo pal binjakësh është unik për shkak të strukturave të ndryshme të trupit dhe situatave mjekësore. Pra doktori u tha atyre se nuk do të ishte aq e lehtë të ndaheshin foshnjat. Për një vlerësim më të thelluar të binjakëve të tyre, çifti u këshillua të shkonte në Spitalin e Fëmijëve të Filadelfias. Aty u takuan me një specialiste të fushës, Dr. Holly Hendrick. Megit ju desh të kalonte shumë teste për të përcaktuar nëse do të ishte e mundur të ndaheshin binjakët. Fatmirësisht, edhe pse testet treguan se këta dy binjak të adhurueshëm ndajnë të njëjtin diafragmë, gjoks dhe mur barku, zemrat e tyre ishin të ndara. Për mjekët, ky ishte faktori më vendimtar që do të përcaktonte nëse binjakët mund të ndaheshin. Këto vajza të vogla ishin gjithashtu me fat, sepse mëlçia që kishin të dyja ishte mjaft e madhe sa të përgjysmohej mes tyre. E pabesueshme apo jo? Kjo do të thoshte se mjekët mund të vazhdonin me procesin e ndarjes së tyre përmes operacionit. Çfarë lehtësimi për prindërit e binjakëve. Ata e përshkruan ata si një përzierje emocionesh. Çifti amerikan ishte emocionuar dhe në të njëjtën kohë në ankth për atë që do të sjellë ardhmja për binjakët e tyre. Unë dhe Megi ishim të friksuar dhe nuk kishim asnjë ide se çfarë do të ndodhte, tha Dom. Çifti në pritje vendosi të bënte gjërat hap pas hapi dhe duhej të transferoheshin në Filadelfia për lindje dhe operacion ndarje. Ata besuan se Perëndia kishte një arsye për t'u dhënë atyre binjakët dhe përpunuan një plan lindje me mjekët përgjegjës për rastin e tyre. U deshën muaj të tërë planifikimit të kujdesshëm me mjekun për lindjen me rrezik të lartë të binjakëve të bashkuar. Ekipi mjekësor për 24 anëtarësh vendosi që vajzat të lindin në javën e 34. Megi lindi foshnjat e saj përmes një seksioni cezarian me 18 nëntor të vitit 2020. Vajzat Edi dhe Lili lindën në njësinë speciale të lindjes. Prindërit e vajzave u njoftuan nga mjekët se binjakët e tyre do të duhej të mbashin në repartin e terapisë intensive neonatale, ku duhej të përkujdesje veçantë. Gjërat nuk ishin të gjitha rrosë për binjakët e bashkuar, të cilët u përballën me disa rrethana alarmante. Nëna e tyre tha se do të duheshin dy infermiere për t'i marrë, duke i mbajtur të dyja. Do të silleshin ngadalë dhe do t'i vendosnin në prehrin e saj. Kishte raste që Edi kishte arrest kardiak sepse nuk mund të merrte frymë dhe sipas mamas së tyre, kjo ndodh kur Lili zemërohet. Lili i vogël ishte më i madhe se motra e saj, ndaj sa herë që zemërohej dominonte frymarrjen e tyre. Për shkak të kësaj situate, Edi u dha ushqim shtesë në mënyrë që ajo të mund të ishte më afër motrës së saj binjake me peshë. Pasi kaluan 4 muaj në spital dhe 6 muaj të tërë në njësinë kujdesit intensiv pediatrik, ishte koha që binjakët i nështroshin operacionit. Për t'i përgatitur Edin dhe Lilin për operacionin e ndërlikuar, kirurgur plastik në Spitalin e Fëmijëve të Filadelfias, Dr. David Love, ju desh të fuste një zgjerues të lëkurës që do të ndimonte në shtrirjen e lëkurës së tyre. Kjo do t'i ndimonte vajzat e vogla të kenë lëkurë të mjaftueshme për të mbrojtur barkun ekspozuar dhe murin e gjoksit pasi ato ndahen. Ekipi kirurgjik i përbën nga specialistë ndryshëm duhet të mblidhte çdo javë për të ekzaminuar skanimet me ultratinguj të binjakëve dhe për të studiuar furnizimin me gjak të mëlçinë e tyre. Radiologëve ju desh të bëni një model 3D të mëlçisë së vajzave, gjë që ndihmoi ekipin kirurgjik të kuptonte se si do të operonin anatominë e tyre të përbashkët. Sipas Dr. Hendrick, mëlçia e tyre ishte masive, kështu që ata duhet të rregullonin enët e gjakut për të ditur se ku kandalonin njëra mëlçi dhe fillon tjetra. Vetëm një javë para operacionit të binjakëve, Megi u shkroi vajzave të saj një letër prekse.
Gjatë gjithë kohë sime këtu në vendin ku keni lindur, unë dhe babai juaj kemi qenë dëshmitar të diçkaje të veçantë. Të jesh prindër të dy mrekullive, tani të mendosh më së shpejti mund të bëheni dy vajza të ndara, është jashtëzakonisht e papërshkrueshme. Me 13 tetor, ndërsa ekipi juaj kujdesit përgatitë për të kryer këtë operacion me rrezik të lartë tek ju të dyja, dijeni se jam e nderuar që jam zgjedhur të jem nëna juaj. Ju të dyja jeni vërtet e jashtëzakonshme dhe më keni ndryshuar jetën. Ne jemi shumë mirënjohës që Zoti na zgjodhi neve për t'ju çuar në këtë udhëtim dhe për t'ju çuar atje ku duhet të shkoni. A nuk është kjo e mahnitshme? Pas muajsh përgatitje, Edi dhe motra saj Binjaki Lili ju nënshtruan një operacion i 10 orësh. Ata u ndan pikërisht në orën 14:38 minuta të asaj dite. Ekipi kirurgjik punoi për stabilizimin dhe rindërtimin e gjoksit dhe mureve të barkut të secilit prej vajzave. Mjekët gjithashtu duhet të kontrollonin nëse diafragma e vajzave funksiononte në mënyrë perfekte pas ndarjes. Ndarja e binjakëve ishte një arritje krenare për ekipin kirurgjik, të cilët nuk mund të fshihnin gëzimin. Kur Megi dhe Domu informua se vajzat e tyre të bukura ishin ndarë me sukses dhe operacioni kishte përfunduar, çifti ishte me lot lumturie. Ata ishin të pushtuar nga emocione dhe nuk i mbanin dot lotët. Kjo ishte hera e parë që ata pan binjakët e tyre të adhurueshëm të ndarë nga njëra tjetra. Ky moment i pabesueshëm dihej kaq i oralar për prindërit që ishin kaq emocione. Megi tha, të shihja trupat e tyre të ndara ishte gjithçka. Trupat e tyre ishin kaq të përsosur, ishte e mahnitshme. Prindërit e binjakëve ishin mirënjohës për punën e madhe që bëri ekipi kirurgjik dhe se si u kujdesen për foshnjat e tyre. Sipas mamas së Edit dhe Lilit, kirurgët u kujdesen për binjakët sikur të ishin të tyret. Edi dhe Lili u liruan nga Spitali i Fëmijëve të Filadelfias me 10 të vitit 2021. Tani ata ishin mjaft të shëndetshme për të udhëtuar përsëri në Chicago me prindërit e tyre. Lumturia e Domit dhe Megit nuk mund të kapet saktësisht me fjalë. Binjakëve ju deshte kalonin edhe 2 javë në Spitalin e Fëmijëve Lurie dhe Chicagos ku kujdesen për to. Ata u liruan në kohë para krishtlindjeve dhe kaluan festën me prindërit e tyre. Kur dy vajzat u kthyen në shtëpi me prindërit e tyre, ato u pritën nga fqinjet që dekoruan oborin. Sipas Dom, të qenit në gjendje të uleshin, të luani dhe të rinin me foshnjat e tyre si familje ishte kaq e mahnitshme, ndërsa gruaja e tij tha se ishte si një frymë e freskët të kthehesh në shtëpi dhe të ishe me vajzat e saj, si çdo familje tjetër, ishte dhuratë nga Zoti. Kur vajzat e adhurueshme ishin në shtëpi, atyre u duhej të vazhdonin të siguroheshin që të përdorin tuba, trakeostomie dhe ventilator për të ndihmuar në frymarrje. Megjithatë, mjekët shpresonin në një kohë të shkurtër, vajzat do të mund të merrnin frym vetë dhe nuk do të kishin nevojë për to. Edhe pse Edi dhe Lili nuk ishin më të lidhura, ata ende ndanin një lidhje jashtëzakonisht të bukur. Sa herë që janë afër njëra tjetrës, ata përqafohen, buzëqeshin dhe luajnë së bashku. Thjesht Zoti i bekofs këta dy vajza të veçanta. Për Megin dhe Dom Altobelli, përvoja e jashtëzakonshme që patën me vajzat e tyre, ndryshoi jetën e tyre në mënyrë që ata kur nuk e imagjinonin. Kjo i bëri ata të kuptojnë se ka ende shumë gjëra të mira në botë dhe ku njerëzit ballafaqohen me sfida aq të rralla. Megi tha, "Ky është udhëtimi ynë, është shumë e veçantë në shumë mënyra, është shumë e mrekullueshme dhe pabesueshme që ne po jetojmë këtë jetë." Çifti shpreson që vajzat e tyre të bëjnë një jetë të mbushur me dashuri dhe lumturi. Fundja ata po ju ofrojnë këtë, që nga dita e parë lindjes së tyre, me gjithë sfidat në të cilat kjo familje e kalon, por tani ato janë si çdo fëmijë tjetër normal dhe ju dëshirojmë shumë fat. Miq, kjo ishte gjitha për sot. Mos harroni të bëni subscribe kanalin ton dhe të klikoni zile për më tepër video si kjo. Ju faleminderit.